Për disa kohësh, inteligjenca artificiale po përfshihet në shumë fusha të jetës, por kohët e fundit është vënë re që televizionin në botë, por edhe në vend, së fundmi është eksperimentuar krijimi një speakeri virtual përmes inteligjencës artificiale. Çfarë do të thotë kjo për ne si profesionist, për publikun që na ndjek dhe për jetën e tërësi? Si fillim ndjekim materialin dhe më pas rikthehemi në studio për të biseduar me të ftuarit. Prej pak kohësh, një debat të fort ka ndezur zëvendësimi i moderatoreve me spikeret virtuale. Fillimisht, nisi si një eksperiment dhe më pas u përhap në shumë vende të botës, ku kryesisht edicionet informative ju besuan spikerve virtual. Të krijuara nga inteligjenca artificiale, ato janë më pak të kushtueshme, më të menaxhueshme. Mund t'i vendosësh në çdo edicion informativ dhe mund të qëndrojnë edhe jashtë orarit zyrtar të punës, pa kërkuar asnjë pagesë shtesë. E mbi të gjitha, mund të përftojnë një informacion në disa minuta, ndërkohë që një moderator e jetë vërtet do t'i duhej për afërsisht një javë. Ky trend preku jo vetëm vendet e rajonit që filluan të aplikonin në programacionin e tyre spikeret virtuale, por edhe Shqipërinë, ku në një prej edicioneve private në vend, edicioni i lajmeve u drejtua nga një robot virtual. Por çfarë ndikimi ka kjo në shoqëri? A e humb besueshmërinë publiku? A mund të rrezikohet në një të ardhme puna e moderatorëve apo gazetarëve? Me një panel ekspertësh në studio, flasim më gjatë mbi temën. Dhe jemi tashmë në studio me të ftuarit, po fillojmë me prezantimin e tyre. Profesori gazetaris është me ne dhe ka pranuar ftesën. Faleminderit profesor Zyrtar Bregu. Faleminderit për ftesën. Suksese. Nisi Datufa, prezantuese moderatore e lajmesh. Faleminderit, shumë suksese për të dy. Faleminderit. Dhe Tomi Kallanxhi, ekspert i teknologjisë së informacionit. Faleminderit. Faleminderit. Unë do doja që ta nisja me, besoj e kam mirë kuptimin tuaj, po e nis me nisitën sepse e gjithë inserti që ne ndoqëm pam speakeret apo folset virtuale që na vinë nga e gjithë bota, së fund me eksperimentuar edhe në vendin tonë. Pyetja e drejtë për drejtë dhe me njëhershme që më vjen është sa e rrezikuar ndihesh nisida? Fare. Fare. Në fakt po e bisedoja edhe me profesorin pak më parë dhe po thoya profesor, ha, çdo bëhet donazë, do të thonë unë themi ofa, po edhe unë kështu themi thash. Po problemi është që mendoj që po shkohet deri ku arrin inteligjenca artificiale apo bota e virtualitetit. Ama e gjalla mbetet e gjallë, mendoj, duke parë speakerën, edhe pse për të përshëndetur çdo inovacion që vjen, nuk jam kundër, jam pro çdo zhvillimi, por teksa dëgjon një avatar, le të themi kështu, nuk është se të krijon emocione. Për më tepër është i programuar, ka ato fjalë që duhet të thot, por nga ana tjetër, personalisht, duke qenë se jam prej vitesh në një televizion me vetëm lajme dhe me ngjarjet minutës fundit, si bëhet për këto ngjarjet minutës fundit? Mund të të programojnë me njerë dhe pjesa, sa emocion për cilë të publiku, sepse çdo ngjarje është emocion, edhe pse përpiqemi të jemi të ftohtë në ekran, mos për cilëim asgjë, përsëri është emocion. Teksa dëgjoja në gjuhën shqipe, për më tepër që mendoj që duhet të jetë pak më vështirë për t'i programuar në gjuhën shqipe, sepse nuk është një ndër gjuhët më të përdorsh, por shumë mund të ishte anglisht dhe mund të ishte mund të tingëllonte më mirë. Nuk e di, më duket një variant i frikshëm për të marrë lajmin. I frikshëm pse? Po sepse mënyra se si artikuloj, zëri, se tingëllonte gjuha shqipe. Të jep një emocion jo personalisht si e shoh unë. Unë ndërkohë do doja të pyesja pak profesorin, sepse me qënë se keni patur dhe këtë bisedën para prake, dhe kur flasim profesor për besueshmërin, sepse një speaker, një folës lajmesh, në qastin se nisi da përmëndi dhe emocionin edhe besueshmërin. Në këtë rast, kur kemi një speaker virtual, besueshmëria është zero. Unë nuk do preferoja të dëgjoja një lajm që mjepet nga një speaker virtual. Nuk do e besoja për atë që do thoshte. Si vjen optikën tuaj? Ditën e parë të mësimit me studentë vitit parë të gazetarisë, që korespondoi me ditën e dytë
që ishte bërë eksperimenti në televizionin Euronews, mos të gaboj. Unë mora atë video nga YouTube-i dhe u tregova studentëve për të parë dhe nëse ishin në korrent të zhvillimeve të fundit të gazetarisë, përderisa kishin zgjedhur gazetarinë dhe çfarë mendonin për këtë gjë. Studentët një pjesë shumë e vogël e dinin si informacion. Dhe një pjesë tjetër filluan të thoshin se filluan të bënin pyetje se kush është, se kemi parë ndonjëherë, po më duket sikur s'është reale sepse nuk ishte korrespondent, nuk ecte në paralelizëm zëri me lëvizjen e buzëve etj etj. Që janë procedura që mendoj aftësia e Tomit mund t'i rregulloj. Sa e shqetëson kjo të bëhet gazetari? Sa e shqetëson kjo? Unë mendoj që mund t'a shqetësoj dhe duhet t'a shqetësoj, por do isha i lumtur nëse do t'a shqetësonte, në sensin pozitiv të gjërave. Çdo të thotë kjo, do të thotë që do isha i lumtur nëse do t'a shqetësonte që gazetarët të ktheheshin sërish tek ato vlera tradicionale të gazetarisë. Inteligjenca artificiale mund të bëjë shumë gjëra, shumë teknika të gazetarisë, por të jesh gazetar do të thotë të përdorësh të gjitha shqisat e tua, të përdorësh nuhatjen, të përdorësh veshin, të përdorësh syrin, sidomos nuhatjen. Një inteligjencë artificiale, një prodhim kompjuterik nuk besoj, të paktën deri tani, se çfarë nuk po... Burimet e gazetarisë gjithashtu. Pra, në qoftë se gazetarët në Shqipëri nuk do rrinin tek ai lajmi flesh, lajmi protokollar, njoftimet e zyrës shtypit etj etj, po të kthehen tek gazetaria e vërtet, tek terreni. Ajo që mungon. Do ishte mirë, do t'i shërbente për mirë gazetarisë kjo gjë. Edhe aty ne për të shpëtuar veten nga rreziku dhe kërcënimi që po ju vjen nga robotët virtuale të inteligjencës artificiale. Tomi, kujt i hyn në punë një speaker virtual? Pse krijohet? E bukur është se me teknologjinë çdo kush mund të bëjë çdo gjë. Patjetër. Dhe është një pikë në teknologji që quhet singularity point, që quhet pika e singularitetit, që pritet që ne do arrijmë në 2030, ku inteligjenca artificiale do kaloj atë humane. Dhe çështja është që inteligjenca artificiale është vetëm 9 muajshe. Domethënë u lançua 10 muajshe gati tani, më që themi tetor. Dhe është një gjë 10 muajshe, imagjinoni njëri 10 muajsh sa ka arritur. Imagjino kjo gjë si do jetë mas 5 ose 10 vjetësh. Sepse e bukur e inteligjencës artificiale dhe machine learning është që mëson nga vetja e vetë, mëson nga gabimet e veta. Njerëzit nuk mëson nga gabimet e tyre, mëson nga gabimet. Kështu që parashikon që zhvillimet janë me hapa të shpejta. Çështja është sa reputacion do ketë një gazetar pastaj që do dali avatari i tij. Dhe është kjo që folim që okay, do dali ky personazh, por sepse ai mund të marrë informacione në real time, ai mund të flasin për çdo lloj gjë, mund të flasin për bursën në real time, çfarë do tani sepse mund të bëjë lidhje direkte. Sepse ai agregon gjithë informacionin për të flasur për bursën. Ai agregon gjithë bursat e lajmeve të bursës në real time dhe ai duke diskutuar tani merr një informacion që sapo është postuar në Wall Street dhe e ndan këtu me qytetarët edhe pse ai mund të jetë postuar anglisht, arrin edhe të bëjnë një përmbledhje edhe në gjuhën shqipe. Pastaj ajo gjëja çështë kohë, çështë e buzëve, mimikave etj me radh, për të perfeksionuar po mendon. Por çështë kohësh, nisita kam një kuriozitet. Ku ndryshon, sepse gjithmonë duke të vlerësuar si gazetare e angazhuar profesioniste edhe si folse e lajmeve, por ndërkohë ku ndryshon një speaker virtual nga një vajzë apo djalë që vjen nga rruga dhe futet në studio, në studion e lajmeve, siç ndodh rëndom që kemi parë që në ekran ka patur vend jo për profesionist. A ka një dallim midis të dyve? Dallimi është patjetër shumë i madh. Në fakt po, ka shumë të këtij lloji dhe ne përballemi në fakt. Megjithatë, unë nuk jam kundër edhe këtyre sepse ka vend për çdo, gjithsesi edhe për të bërë një rrugë, një eksperiencë mirë më pas për të për zënë vendin që të takon. Kurse tek pjesa e avatarit, unë nuk e di, unë i qendroj fort pjesës së besueshmërisë. Ajo është edhe madje, do doja t'i drejtoja edhe një pyetje, sepse mund të marri shumë informacion, po ky informacioni kaq i madh që merret, a përzgjidhet dhe
Çdo të thoshte një programim i gabuar për shembull, të hedhësh në erë një gjë shumë të madhe. Edhe një televizion në një farë mënyrë ka një linjë editoriale. Nuk është se reagon randomly, nuk poston çdo lloj gjëje që poston çdo lloj portali në planet. Ka një vijë editoriale edhe një media i thonë që ti do marrësh nga ANSA, do marrësh nga CNN, do marrësh nga kjo, dhe ti gjaj ke selektuar burimin e informacionit. Dhe në momentin që ti ke selektuar, mjafton vetëm të shprehet ky burim informacioni dhe pastaj text recognition i është bërë, që kjo mund të komunikoj me edhe duke i folur dikush në çdo lloj shprehje, ironie etj. Kështu që inteligjenca artificiale tani fiton metaforën. Si ta hyrë në profesionin e saj dhe bërin dhe pyetje, pavarësisht, s'ka problem, po unë do doja të... Jo, doja vetëm të kthej përgjigjen që me siguri është shumë inteligjent i pari, sepse këtu flasim, tek kjo pjesë. Kështu që... Por a i bën gazetarët edhe speakerët real, ky speakeri virtual që të kërkoj më shumë nga vetja, sepse mund të jetë rrezikuar që mund të zëvendësohet në një moment caktuar dhe thotë që po bëhem pak më shumë i përfshirë në profesion edhe të rritet më shumë profesionalisht. Unë mendoj që këtë gjë po e bërtasim më shumë se sa që mund të jetë. Nuk e di ndoshta do më kundërshtoje, po. Tomi tha për 10 vite do shohim edhe gazetarin që do bëj. Kemi një eksperiment që në fakt kemi dështuar në këtë pikë. Cili është ky eksperiment? Ne thamë që kur doli media online, portalet, ne thamë që media online do të nxisë median tradicionale, gazetën, televizionin, radion, që të bëhet më profesionale. Në Shqipëri nuk ndodhi. Për fatin tonë të keq, media online e mbylli gazetën, televizionin nuk është se i bëri ndonjë revolucion, dhe radion gjithashtu. Të shohim se mbase të shpresojmë që kjo gjë, inteligjenca artificiale, do të na shtyjë drejt vlerave të vërteta profesionale. Ju niset diçka pak më herët profesor me studentët dhe nuk e përfunduat. Pra si e pritën studentët, ata që kishin informacion, cile ishte qasja dhe perceptimi tyre mbi këtë risi? Mendoj që momenti parë, sepse ishte, si shta, shumë pak nga 60 veta që ishe gjithë grupi, shumë pak, 4 ose 5 e dinin si informacion, këta 4 ose 5 që e dinin si informacion, në momenti parë ishte momenti një lloj, le të themi, ndjesie frike. Mendova mos donin që të ishin në dorë pa filluar ende çdo gjë që erdhën në këtë profesion që do na zgjidhin. Ishte një lloj ndjesie frike. Mbase kjo ndjesie frike vjen edhe për shkak të atij mendimi që sapo thatë ju. Po, ndaj më shumë gjatë, më shumë gjatë. Po, diçka, ndoshta inteligjenca artificiale mund të heqë nga puna gazetarët për tac, ata që lexojnë, ata që mund të bëjnë ata lajme dhe bëjnë një përshkrim. Do të jenë më të mirë. Pastaj besoj se ata të vetë gazetarë që do mbijetojnë do jenë ata që bëjnë investigime, analizë. Por Angelona, unë mendoj që më shumë se sa folësit apo speakerët më të rrezikuar janë gazetarët nëse shtrohet çështja, sepse avatari mund të marri shumë më tepër informacion që një gazetari do i duhet për shumë kohë, apo jo, për ta mbrumbulluar, për ta mbledhur atë informacion, e ka shumë të bollshëm, mjafton vetëm që të vihet në punë nëpërmjet. Po, por do marri informacion, do marri informacion që gjendet lehtë. Që në, po, që në aspektin gull, që në aspektin e pa investiguar, po nëse do bëjmë atë krahasimin me mineralin, do gjej atë mineral që gjendet mbi sipërfaqe, drejt. Mbi sipërfaqe nuk gjendet ndonjë mineral i shtrenjtë, duhet të futesh thellë që të nxjerrësh një mineral. Ne flasim për speakerët, po nëse flasim për gazetarin, profesor, po shihja që inteligjenca artificiale, Tomi ndoshta më ndihmon më shumë me këtë lajm, kishte manipuluar një fotografi të Donald Trump sikur arrestohej i rrethuar nga policë dhe doli që ishte e falsifikuar. Gazetarisë dhe vërtetësisë lajmit, çfarë do i bëj? Prandaj na duhen gazetarët për të bërë pikërisht këtë, për të shmangur pikërisht këtë që sapo thatë. Një koleg tjetër këtu në Tiranë para 4 ose 5 ditësh bëri një eksperiment, e filmoi kolegu i Albeut, bëri një eksperiment, krijoi një vajzë nga teknologjia dhe tha kjo është e dashura e një aktori më duket, në mos gaboj, më falni që nuk i them emrat. Dhe 27 portale të tjera e morën lajmin brenda ditës pa pyetur për asgjë se është kjo vërtet e dashur reale apo s'është. Pra ky tregon që ne portalet e parimit klasë, klikimeve nuk janë kanale parimit klasë figurimeve. Po, kjo duhet na bëjë të vëmë gishtin kokës, gazetarët, ata që punojnë në redaksi,
që të mos ecin më me stilin copy-paste. Pra, dhe juve si profesioni i kësaj fushë, me çfarë përgjithsisht ju vesh ky realitet i ri? Vetëm duke ngritur zërin tek studentët e mi që të mos i bëjnë këto praktika, por që është pak vështirë për një student të ri të bëj ball këtij presioni që ndesh në, sidomos në mediat online në Shqipëri. Është emergjente, është urgjente që mediat online të kenë një deontologji të tyre, një praktik të tyre të redaksis, një praktik të brëndshme për të ikur nga praktika copy-paste. Zoti Kallanxhu, përmend cenimi i informacionit, sa të cenuar jemi për sa i takon identitetit ton, sigurisë ton? Kjo i tha gjitha, kjo e qeshur e kështu. E kuptuam gjitha. Nuk kemi qa bëjmë, nuk kemi qa bëjmë. Jemi ku tre qa metri, do vetër, okej. Që është e është se ne jemi ata që ushqejmë to inteligjencë artificiale. Duke postuar, duke përdorë këto aplikacionet FaceApp, tani për shembull po qarkullon një aplikacion që të bën sigur ke një të gjeneron fotot e kolegjit dhe shumë influencerë dhe persona të rëndësishme kanë përdorur këtë gjë. Çështja është se inteligjenca artificiale është një machine learning, një big data dhe sa më shumë njerëz ta përdorin, sa më shumë njerëz të ngarkojnë fotot e tua, fotot e tyre, sa më shumë njerëz të ngarkojnë fotot dhe eksperimentojnë, aq më shumë perfekte bëhet edhe kjo. Kështu që ne jemi ata që po japim ushqim, ndoshta po bëjmë një harakiri. Megjithatë, shtetet e mëdha, superfuqit janë vënë alarm. Janë vënë alarm. Kongresi amerikan në mosdobë para disa javësh ka pasur edhe një mbledhje me përfaqësuesit e platformës. Ne motivojmë një standardizim, vurëm një standard ISO për inteligjencën artificiale. Ja vurëm Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Çështja është shumica e këtyre inteligjencave artificiale mund të jenë edhe jashtë këtyre kufive. Ndërtimi i brendshëm i kompanive, që mund të jetë në Mongoli, në Indi, në Rusi, etj. Me radhë, që mund të jenë për përdorim brendshëm. Dhe nuk është e thënë që kjo gjë duhet licencuar. Ajo mund të jetë për përdorim brendshëm, jepet user një 4-5 personave, medjave të caktuara që prodhojnë content, në thonjë se ilegal, të pa standardizuar, sepse i bie që duhet gjithë kompanitë e softuerve duhet të bien dakord që të hapin kodin e tyre dhe thonë që kjo foto është e marrë nga AI, që kur ta marrë një gazetar ta ngarkojë te ky sistemi i checkut, i fact checkut, thotë që këtë ka prodhuar X artificial intelligence. Por në momentin që ne kemi botën të ndarë në dysh, në lindje dhe në perëndim, këto gjëra është shumë e vështirë që ta kontrollojmë inteligjencën artificiale. Po ka një mënyrë për ta kuptuar të paktën, sepse fotografitë që qarkulluan me Trump apo fotografia tjetër që ishte me Obamën edhe me kanë përshtypjen dhe me Angela Merkel që konsumonin akullore, po si të kuptohet? Vetëm gjë që mund të parandalohet është nga mendja e qytetarëve që të jenë vetëdijshëm ose janë dummy people që të hanë çdo gjë që i del në social media. Të bëjnë kontroll të. E njëjta gjë u bë edhe Papa Franceskut me ato videon. Tom Fordit për shembull para disa ditësh ishte bërë një imazh, një fushat publicitare ku në fakt ishte përdorur inteligjenca artificiale dhe ai madje ka denoncuar rastin. Ka pas rastin që shumë këngëtar janë bërë edhe këngë nëpërmjet inteligjencës artificiale, janë ngarkuar YouTube, kanë shku miliona view dhe janë rrezikuar të gjithë. Por do të si ka ndryshuar ky realitet punën tënde të përditshme, Nisida, jam kurioz. Lakohet, përmëndet, sidomos pjesa më e shpesht ishte kur në një televizion shqiptar u shfaq një speaker virtuale që jepte lajmet në Shqip. Po, përsëri mbrim tek ajo që, okej, është deri ku mund të arri dhe deri ku do të arri teknologjia, inteligjenca artificiale, ama nga ana tjetër nuk mendoj se do të shfarosemi në këtë pikë. Po sepse të shoh shumë të qetë dhe më vjen mirë se do shtane jo, po mbas 2100-s ndoshta mund të kemi shifrat e para. Atëherë, po jo, flas edhe në aspektin e duke qenë gazetare që bën programin tënd, të duhet marrësh informacion, po tani bëhet një double check, bëhet një kontroll i dyfisht, sepse humb kjo besueshmëria nga e ka burimin ky lajm, të duhet kontrollosh më shumë, ka ndryshuar diçka në rutinën e punës? Jo, asgjë nuk ka ndryshuar, përveç se ne njihemi me të dhënat më të fundit dhe çdo lajm që qarkullon asgjë nuk ka ndryshuar, e njëjta gjë vijon, madje shkaktohet edhe hilaritet herëherë, por nga ana tjetër ka dhe nga ata që vërtet ndihen të kërcënuar, të rrezikuar se biseda në tavolina bëjmë mjaft. Madje me të qeshur në redaksi po thonim që edhe pak edhe do na zëvendësojnë, nuk do jemi më, por në vërtet jo, nuk më bëhet. Kam përshtu diçka, një portal shumë i famshëm, që nuk po e them emrin, kisha postu një shkrim që një qytetar normal, a i postim që shkuar
gati 20.000 like, komente pa fund njerëzit që shanin, për një histori, inteligjenca artificiale kishe krijuar një histori. E zëmë sikur kishe ndodhur në Kosovë, Nusja kishe zënë me vjerën, kishe elmuar vjerën, e atje, gjithë histori nuk ekziston në fare, ishe një trillim i inteligjenca artificiale. Më gjithë pak. Dhe shumica e qytetarëve ishin bërë gati mbi 3.000 komente aty, që shanin vjerën, dikush bronte nusën e të merat. Dhe unë që shkruaj këtij miku tim i them, keni filluar me ju me përdor ChatGPT-n? Domethënë, e unë e kuptova se si kuptova? Shprehja fund fare, inteligjenca artificiale kishte bërë një gabim që ndoshta te versioni tjetër që del tani mund të rregullohet, e kishte shprehur që guvernatori i komunës Ferizaj, domethënë, po që një qytetar normal lexon fillimin, lexon trillimin dhe për të kaluar në një shkallë gabimarsh gabimet i bie tjetër, sepse vërtet mund të diesh. Po që e bukur inteligjenca artificiale është që kur del një version tjetër, ajo e kupton që në Shqipëri nuk ka më komuna dhe nuk gabon më këtë gjë. Profesor, a mendoni që gazetaria është në rrezik përfundimisht me inteligjencën artificiale që po ndërhyn deri në sajesën e një lajmi të tillë? Nëse nuk ndryshon, është në rrezik. Nëse ndryshon dhe i përshtatet nevojave të që nevojave që imponon koha, atëre do shpëtoj, unë mendoj që do shpëtoj, por për të zgjeruar pak përgjigjen, për shkak se tashmë monopolin e informacionit nuk e kanë vetëm gazetarët, por e ka pra të gjithë mund të prodhojnë dhe të konsumojnë informacion, bota demokratike ka bërë një zgjidhje duke aplikuar atë që quhet media literacy ose edukimi mediatik, pra edukimi mediatik i qytetarëve që të mos hanë çdo gjë që gjendet në rrjet, siç e tha Tomi pak më parë. Pra, vetë qytetarët janë ata që duhet të kujdesen se ku duhet të ushqehen bio, të mos hanë fast food. Bukur, me një mesazh shumë bukur e mbyllëm edhe bisedën dhe një mesazh ndoshta nga Nisida, meqense e nisëm bashkë Nisida, të gjithë kolegët që bëjnë media. Të friksojnë apo jo? Tham jo. Po, mendoj që momentalisht jo. Sepse nëse ndjekim një transmitim live të vërtet, mendoj që gjithkusht zgjedh informohet nga dikush që i shfaq edhe emocione përmes mimikës, përmes edhe zërit, gjithçka që e përcjell në ato momente, duke e parë, duke e dëgjuar, duke e përcjell, unë jam dakord që mund të programohet, edhe pse mund të ketë 1001 efekte anësore, sikurse do doja që të kishim patur kohë të flisnim edhe për pjesën se sa kushton e gjitha kjo dhe vërtet si do dilte me si që mund të paguen gazetarët apo moderatorët, sa me leverdi do tishte për biznesin, për televizion. Me gjitha të, unë them, qetësi për gjithë. Qetësi për gjithë. Ne ju falenderojmë për këtë shumë që ishit në këtë panel, në këtë bisedë. Ndalemi në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi me një tjetër panel shumë simpatik. Na ndiqni vetëm pas pak.